mbrojtje të dashur teleshikues, mirë se erdhët në emisionin Mirë se vini në këtë takim të dytë që kësaj radhe bëhet në Shkodër. Së bashku me mua është kolegja ime Iliriana Markashi, e cila ka udhëtuar në qytetin e Shkodrës. Kemi realizuar xhirimet e shumta në qytet për të sjellë për ju të dashur teleshikues, si për shkodranët ashtu dhe për ulqinakët, imazhet më të mira të qytetit ton, por pse jo dhe histori dhe detajet. Fillimisht do pyes kolegen time se si ka udhëtuar, si ka qenë udhëtimi. Po ju them mirë se ju gjeta, pikërisht ton Shkodër, tek e fundit kam udhëtuar shumë mirë. Një herë të përshëndes të gjithë shkodranët kudo që janë, sepse pak a shumë jemi një popull i ngjajshëm, ulqinakët dhe shkodranët. Por në ullëtu, kam ullëtu mirë, qetë, jam shu që herët në mëngjes për të arritë këto, dhe kam kalu një ditë jashtëzakonisht bukur, duke bërë regjistrimet të ndryshme me ato të cilat faktikisht mu më kanë interesu, por e besoj që dhe qytetarëve tanë ullëqin pseja. Është bukur kur ullëtimet e para nisin në sinën e pranverës, sepse janë temperaturat e përshtatshme për të ullëtuar, është klima, është ngjyra e parë e pranverës me lulet edhe me jeshillëkun e vet. Dhe por edhe me temperaturat e larta mos falë. Pa llogaritur që më e madhe është krosheria dhe gjithë televizionet që janë duke ndjekur këtë transmetim të parë që bëhet midis dy televizioneve dhe që ne kemi thënë edhe tek spoti publicitar kalohen kufi territorial. E shpresojmë që me këtë emision të ndihmojmë të gjithë ulqinakët dhe shkodranët, jo vetëm thjesht kujtojnë të kaluarën e tyre, por njëkohësisht edhe të shtojmë më shumë marrëdhëniet mes njëri tjetrit. Të fillojmë nga këto udhëtimet e të përfundojmë më pas tek ato martesa që janë bërë një herë një kohë, tek martesat e tjera, tek shëtitjet e vazhdueshme, tek frekuentimi i vendeve turistike, sa shumë gjëra ka për të thënë në këtë emision. Ka shumë gjëra të cilat për shikuesit në Shkodër, por edhe për tek ne në Ulqin, janë disa gjëra të cilat nuk janë transmetuar as nuk janë thënë asnjëherë. Megjithatë, unë të kam bërë diçka, pasi që herën në fundit në emision, na ke sjell një anketë në lidhje ku shkodranët pak a shumë nuk kanë qenë asnjëherë se kanë vizituar Ulqinin të paktën. Megjithatë, në dallim me ulqinakët, mund të themi që janë më të afërt edhe më dashur, Ulqinin Shkodrën. E vizitojnë shpesh, biles ka edhe nga ata të cilët janë edhe malazes, por kanë qenë shumë herë në Shkodër. Uroj që një ditë edhe shkodranët këtë vizitë, çfarë bëjnë ulqinakët, juve t'ja ktheni si zakonisht me të mira. Patjetër që po, më pëlqeu që e quajte borxh që në fillim. Dhe ja le të lahem pak borxh këtu dhe të shikojmë kanë. Po borxhi jam është pak më i mirë dhe më i lezetshëm se ai që ke. Do të thonë mund të futem prapë në borxh. Okej, e ndjekim. Atëherë të ndjekim materialin. Se Ulqini dhe Shkodra janë një, këtë dëshmojnë edhe vizitat e shumta që bëjnë ulqinakët gati pothuajse çdo javë. Përshtypjet janë nga më të mirat dhe mbreslënse, jo vetëm për ulqinakët, por edhe për vetë malazeset. Po, kam qenë në Shkodër dhe më pëlqen atje. Shkoj më shumë për shëtitje dhe se do shkoj sërish së shpejti. Kam vizituar edhe Tiranën, Krujën dhe jashtëzakonisht jam e kënaqur me atë çfarë shoh atje. A keni qenë ndonjëherë në Shkodër? Po kena qenë. A dhe që ka ju pëlqen më tepër në Shkodër? Po që ka me thamë, gjithë shka ka atje, gjithë shka ka, gjithë shka pëlqen. Shkoni shpesh? Ja, s'kam shka dhe ko që s'kam shka. Sa për afërsisht? Jo një 4-5 mujë që s'kam shka. Apo 4-5 mujë, nuk ishte dhe atë shumë? Nuk ishëm, ja. Kur këni me shku herën tjetër? Se di, i shofim. Shkoni kështu me ble, apo me shëtit më tepër? Me shëtit, ti qka që në delodhe me ble, ti qka më në vëkje. Keni kënda ke t'juje në atje? Ja, s'kam kërken, veç shkom, në shoqen, kom e shqitrisim, në pëlqen di që me ble, këthehena. Kam qenë në Shkodër është një mrekulli, herën në fundit isha para 2 vitesh me shoqet e punës për 8 mars dhe kam përshtypjet nga më të mirat, se jo, do të shkoj kur të me jepet mundësia sërish. Zotnia, keni kënë da i herë në Shkodër? A, kam qenë shpesh kënë në Shkodër. Kur ke kënë herë në punë? Kanë e 2 javë. Edhe që ju pëlqen më tepër atje në përgjithësi? Po mik pritje ty në. Shkoni vetëm për qep apo? Po valla, shpesh ke edhe për qep, veç me hangri pilaf e më këthuj mrapa. Sa që mirë është pilaf i Shkodrës? Po, mu më duket se i veçandë është pilaf i Shkodrës. Përveç pilaf i tjetër, që ka për aty në gjemnësh? Ja, nuk jam një far gurmanit, veç një vizit me për një kafe, me hangë një pilaf. A keni të vetë dhe kena? Kam. Dhe? Kam një dhandër, një aktor, Besnik Qinarin. Ate kam dhandër, ka kushinën tonë.
Dhe kam edhe shok tjerë, miq. Vinë ata shpesht jo? Vinë. Do të thotë që bashkëpunimi ndërmjetësor është i mirë ndërmjet jush edhe atyre. Mirë ka qenë gjithmonë edhe do të jetë edhe më i mirë. Kur do të shkoni prapë? Po më mërmene për 2-3 ditë. Për dhe i trekti plet diçka, kështu shqimore diçka. Kur keni qenë herën e punit? Para 3 ditë, 4. Siguri që së shpejti do të shkoni prapë? Shkaj shpesh. Zotnia, keni qenë ai herë në Shkoder? Krasë pra 2-3 bujsh. Dhe çka ju pëlqen atje më shumë? Valla vati. Si ja ban gjien në vetin. Po pse? Ashtu. Ça diën? Si duket si në vend huaj. Shkodra me u qenë si në vend huaj. Po ashtu, ashtu. Nuk kena të sumë, la, nuk kena të sumë, la. Mirë, mirë, kajtë në rrëve, mirë. Që ju pëlqen atje për ku shkoni në Shkoder? Qa vizitoni, apo qa shikoni? Ati. Shkoni për tregtia, po vesh tjesht? Ja, për kur që vetëm për qef, dhe qa. Me bedi që ndej pekt për qef, ashtu. Dukajtë, shumë bukë, kajtë në rrëve. A shkoni shpesh në Shkoder? Në Shkoder shkom, po si ja, po Shkoder në kjene këtu, Shkoder ishte ju, no? Po, sa herë në mujë shkonin përshësi? Po, ala një dy herë mujë shkom, me vizitohë, me reknaqen ati. Qa ju përqema ati? Si gjitha, vala, shkom, ba me retrektika, pa ke një shtu. Ta kohën e me gjithë me dashamirë të unë. Në të në pasën edhe familjarë? Kena familjarë, pa tjetër, shkom, ashtu. Po, ashtu vëtyra ati ashtu? Po, vala, bëje gi, ku gjë. Keni nostalgji për ata familjarë cilët janë atej e ju këtej? Po si me thanë, të është thushë, u afrume, u bashkume, ashtu që endim vedin të është në krehësim me të kalumun shumë të knaqën, a kuptëm. E nini vetën ku shkonin në Shkodër si në shpit ju? Si në shpit tonë, njashtu, bashkë njashtu. Shko me knaqën i ditë dile ose i ditë qëtune, ashtu që kthehen të knaqën e të lumë të nështë. Ashtu dëshërom që i ratat Shkodër së në avin këtë mos në harrojnë. Unë jam shumë kurioztare sikur këto anketa të bëheshin mbas një muaji, sepse unë e di që do ketë efekte emisioni dhe patjetër vizitat do të shtohen. Materiali i radhës që unë mendoj të vendosim në emisionin Aerom Shkodre ka të bëjë me instrumentat tradicional shqiptar. Nuk e di cili është më tradicionali në Uqin, nëse do ta referonim, çfarë përdorim më shumë? Nuk kam hulmutuar ala, megjithatë me këtë bashkohorë janë harruar disi të vjetra, sepse rinia sot po jepet pas veglave të reja. Por duke qenë se ne jemi pak emision nostalgjik për të sjellë të kaluarën, dhe ne kemi zgjedhur një instrument që i përket kryesisht Shqipërisë së Veriut, çiftelia. Kot nuk ndohet kënga Gjeri çiftelis. E pra, sepse tingulli i saj është mjaft i këndshëm, pavarësisht se dikush mund ta quajë si një vegël demode që i përket të kaluarës. Është e këndshme, vazhdon me interpretim. Në disa treva përdoret ende çiftelia, nëse s'përdoret për shembull në Shkodër ose në Ulqin, kanë nga ata po flas tash për në Kosovë, që çiftelinë ka një traditë, po spatë një çiftelin në shtëpi, ke kur gjë? A, është edhe. Po, këta kosovar, sa herë që vinin në Shkodër, kur ishte periudha që vinin me autobus, bënin një ndales në lagjen Ajasëm të qytetit të Shkodrës dhe ndaleshi pikërisht tek Kasim Uruçi. Është një artizan, tashmë në një moshë rreth 70 vjeçare, i cili me duart e tij të arta bën çifteli të mrekullueshme me një dizenjo perfekte, por dhe me një tingull. Jam kurioztare tash pikërisht këtë material. Dhe unë të ftoj të ndjekim së bashku dhe gjithë teleshikuesit me ne. Një punishtë e strukur diku në lagjen Ajasëm poshtë Kalas. Mjeshtri Kasim Uruçi, që ndron pranë çiftelive që në orët e para të mëngjesit. Duart e tij të arta stolisin çiftelit, e duket sikur nuk lodhen kurr. Tashmë vitet e kanë përsosur mjeshtërinë tek ai. Në qytet ka shumë artizan. Dhe një pjesë e tyre janë marrë kryesisht me të zgjaun. Kanë qenë pjesë e kronikave që ne kemi shfaqur herë mbas here, e tashmë i ka ardhur radha një profesioni ose një mjeshtrie tjetër. Siç është kuptuar nga pamjet, është punimi i çiftelive, një vegël muzikore e Veriut të Shqipërisë. Këtu jam me mjeshtrin Kasim Uruçi, i cili do ndajë së bashku me ne eksperiencën e kësaj pune, kur e ka nisur, nga cila familje vjen për të mbritur deri te ditët tona. Nëse ka një treg të mirëfill të shitjes së çiftelisë dhe a e kërkojnë blerësit apo janë vetëm emigrantët që vinë për patriotizëm nga jashtë kufive shqiptar dhe zgjedhin të marrin si kujtim një çifteli nga vendlindja e tyre. Zoti Kasim, ju vini nga një familje që e keni këtë traditë të punimit të çiftelisë apo jo? Po si. Sporit para mbeti ka punuar baba. Dhe është një histori rënqedhëse, se pak ta tregoj në mbrojtje fillimin, se si ka marrë frymëzimin, si më thonë. Ishte ajo koha kur po qonin Kosovar drejt borit, si më thonë këne,
në të kohë. Mëse shke masakrat i varit, du të kënë. Disa që i kuptun se ku përshkojnë janë hedhë nga makina e në tokë, kam pështu disa. Një nërë atët, jenë një për tërë veta bële, baba dhe t'i gjedhme në pyllë. Të fshehën, që? Edha që ishin përkisu nga gjende, sa po hanin gjithë si baktia. I morë me afru në shpi, i veshme, i pastru me. Po edhe kemë nërshet, se di që di kushin hekta atën. Një një nga ato bate këta këtë sojpunet, qiftelit. Aty e ka marrë të frëmëzimin e parë për e ti. Na u bile, kena vazhdu, misim, ata shumë kohë, po të shqetojnë ma ata dihet. Njëri nga Kosovarët, para se të largohej, në shenjë mirënjohje, i mëson babaj të Kasemit artin e gdhëndjes së qiftelis. Për gjatë 2-3 javëve, mjeshtria u përcon nga Kosovari tek Shkodrani. Për gjatë 2-3 javëve, mjeshtria u përcon nga Kosovari tek Shkodrani. Deri atëherë familja Uruçi merrej me bujqësi, por tani jeta familjare mori rrjedh tjetër. Babe Bir tashmë krijonin qifteli. Ba me të thonë atë që e para ishte pasioni, ti edhe mund ma hedhë shposht, po e dyta... Jo, ta besoj, për deri sa basi ishte lodhur të njëra punë, vje këtu për të bërë punën tjetër. Pasioni, me bu dur të drume, e kupton, e tjetër ishte dhe anë materiale se nevojshëm kena kënë gjithmonë. Parë thot Kasemi, punoj më lirëshëm. Punimi i qiftelive jashtë orarit të punës, shihet disi shtrëmbur nga disa persona në ndërmarrjen artistike në Shkodër. Parazit, në artistike tre vetë ishim në. Mos më thuaj që ke marrë dhe fletrufe. Unë i vitseli argentar, i gjithë jetë ati, edhe një Viktor Martin që mos e keni pas një intervjis në herë, i punimi të alqis në të partë, se ma vojnë ka pas mjeftë. Keni bërë punime të tjera? Na duke i që disho janë një parazit. Parazit, mënoj të jeshtë i demel që i kështë në korizin punës. Shtu dhe të kupi o shumë. Po hajtë. Pare se të hynte në ndërmarjen artistike, Kasemi ka punuar marangos dhe murator. Përmes seksionit të industris në Komitetin Ekzekutiv të Rethit, u emërua në ndërmarjen artistike, ku destinacioni parë ishte puna me qifteli. Mjeshtri nuk ka bërë shkollë për muzikë, më shumë ishin rrethanat rastësore që e futën në rrugën e artit. Me këtë vegël në dorë, në breg të drinit, ai u ftua nga ahengjit e dikushëm për t'i rënë për herë të parë. Emri i kësaj vegle cili është? Prim. Prim, është pjesë tradicionale apo jo? Prej ardhe jugoslavesh. Okej. E dëgjojmë me kënaqësi. Qifteli, për të si edhe traditën tonë, nuk e di se këmban ti qiftelin më të mirë këtu për të dëgjuar sa do pak. Dhe nga pamjet, Kasem Uruçi ka humbur dhe gishtet e njërës dorë. Kjo ka ndodhur në vitin 1985, kur ai po nxitonte të priste disa element druri me sharr. Pas fatkeqësis, Kasemi thotë se përveç se mu shumtua dora, pata frikë se a do të punoja dot. Por tani ai bën çdo lloj pune. Tashmë mjetet janë modernizuar dhe ai punon më lehtë. Në punishte Kasemi vizitohet nga shumë klientë, kryesisht nga veriu i Shqipërisë, por dhe nga shqiptarët e Kosovës. Ishte një kohë kur o basi rrugë më arë turistat kosovarë, që ju hapur, ju dha lenë aty, ne kuptan, më arë si turistë. Dhe kryo dhe desh vitin një autobus. Ata pas britë në të kose edhe zonë avtira, po si dhe mos kosovarët. Aja para që kërkoshin, o me gjetë Bible, ose që ja kërkoshin për shërë zikuj, ishte qifteli,
Më vonë unë gjua dhe puna dajreve, defi që i thujnë. Aha, defi, po. Kërkuan dhe dajre pasaj? Ma në një artikull që mëllinit e kafeve, tipit vjetër, enë aluminit. Unë di që ata ka një punisht, një fabrikë aluminit i ku po. Po është e knajsia që e blej në Shqipëri? Te vlezit e tyre, sepse kështu na quajnë dhe ne ashtu i quajmë ata. Kur e pyet për cilësinë e punës, Kasemi thotë se rëndësishme është që tastierat të jenë aty ku duhet. Gjuhën e artit e quhet batall perde, perde që quhen i këndarjet. Do thuaj edhe një herë emrin? Batall perde. Do të thonë gjuhën e artit batall perde. Perde, kështu i quhenin ata në atë kohë. Pse i thoshon? Se kësia në këtë formë është ndërtu me këtë tip tastier. Kja diku nuk i përgjigjet shkallës muzikore të rregullt me notë. Ashtë motiv, ja saj kohë, kurse është njëftë notë atush. Kurse, unë kam bërë shumë edhe prej ty në kure dënë, dikush, se masa ma dhe i kërkojnë kja qeftelija, dhe kja, me i kaqë të sjerë, edhe temperume. Aja temperume si është puna primit. Ky është primi, se kja ka një ndarje të regullë që edhe me pjana pa të kontrolësht, nuk qalën, nuk ka një defekt. Punimi i qeftelisë, do kohë dhe mund, shpesh Kasemi, punon edhe në orët e vona të natës, për të përfunduar porosin dhe mbajtur fjallën. Mendoj se në orë e kena pas 3 ditë e sa rrëth afer 4 pëndorë, 4 ditë. Pra një personë e bën për 4 ditë këse të qifteli? Unë kam kënë zi, unë kam kënë i rrëfeshëm. Por a shpërblehet puna që bën Kasemi me qiftelit dhe sa vlerësohet kjo në treg? Të një firmë tira anë, unë këtë e japë me të dhejt e lanë këtë matë, madhin. Tira të zbëreshin mande që mas mas si ishe. Pra bëtjarë për 8.000 lekë të reja. Pa, e la unë. Pa, qërë, vërë dhe i sa... Ti të në trekë do të shifës që e vuar e ka ata. Në i herë dhe abuzot me qimin e... Të dy që në pëshve. E mbasi e marrë nga dore parë. Dhe e që një qimim stratosferik. Pse nuk ka trekë sot apo jo? Një huj që është mësu dikuar mi marrë me do qmimet vjetra. Kushe di sa vretë që i duket ati, që ka ka nëthët sot. Se qiftelina të kohë ka genë 2.100 lekë, një qimim shtetënorë. Sot ka pak trek, thot Kasemi, është zvogluar edhe paraja e këti njeriu. Nga ana tjetër, nuk bëhet shumë me edukimin patriotik të brezave, por kjo nuk e ka ndaluar Kasemin, që traditën t'ja vërcjell djalit të tij Altinit. Kur e pyet edhe sa kohë do të punoj akoma, ai përgjigjet. Sa plane ke në mendjen tënde? Derisa plotësohen nga një arsye si nota edhe i bjen mosha. Tani me shëndetje mirë. Paka shumë mirë. Të mos vendojmë për ditë e këqia. Dërë në fund fundit, dhe që të kesh mundësi. Nuk është që ditë mësoj dhe unë t'i bje kse vegle muzikore, për të kujtuar të parët e mija. Nuk e ti, këto janë frymëzimet qasi, po pasaj njeri u i haron letë. Po nëse ke pasion, pëse jo, letë është mësosh, t'i bje është qiptelis, defit, tjere, tjere. Që sëse këto gjëra artizanate, mund të quajmë, janë më të lëseshme, sepse janë një trashëgimi kulturore për ne shqiptarët, do të të zdo të harojmë se ku dhe qka jemi. I harojmë. Me që të jemi shumë kërështar për të ditur materialin e radhës që nga ka ardhur nga Ulqini, sepse informacion e kemi shumë të kufizuar, një, dy, kala, plash, këto janë e se jake tona, por në dhamë të dim shumë të e përse ka që. Me që të Ulqini ka njërës, të cilat jetën tyre kanë kaluar në për detë, dhe për ta detë është gjithshka, është jetë atyre. Dhe zakonisht për këtë person që po flas tani, po thuaj se me tradit në familjen e tyre ka patur edhe kapetan me za, si thojmë në Kaullqini. Dhe uroj që ky kapetan me za, që të cënë emri nuk të tja zbuloj, që tani le të ndjekim se bashku të gjithë, si Shkodrana, po ashtu edhe Ulqinakët. Ndjekim. Ulqini si një qytet i vogël bregdetar në veri të Trojeve shqiptare, historikisht është dalluar si qytet detarësh të Zot. Ndërshekuj nga ky vend kanë dalë detar të shquar trima që u bën me famë detarinë shqiptare në Mesdhe, si Beko Boboti, Lika Ceni, Hysen Reizi, Haxhi Ali Ulqinaku, Ali Uruqi e tjerë. Shumë luftra rrezikonin shpeshherë zhvillimin e flotës së Ulqinit. Zhvillimi i lundrimit të anijeve me vela arriti kulmin para luftës ruso-turke, kur flota e Ulqinit kishte rreth 400 anije me vela. Në kohën e sundimit të malit të zi në Ulqin, ka qenë të regjistruara afro 107 anije me vela.
Ulqinakët ishin marinar të shkatë dhe ndërtues të mirë të anijeve. Kantieri i vjetër i anijeve gjendej në qytetin e vjetër afër Tyrbës së Fanit. Konsulli i Francës Hekuard në Shkodër shkruan të se në Ulqin gjendet kantieri në të cilin ndërtohen anije prej 100 deri në 200 tonë. Më vonë aty janë ndërtuar anije edhe më të mëdha, anije shumë të shpejta, galeota. Por porta më 1737 e ndaloi ndërtimin e tyre dhe i sekustroi që të pengonte kusarin. Përpos vendasve nga të cilët më të njohur ishin Hus Ymeri, Usta Osman Beqiri, Salim Aloj edhe Ademi Par Tivari, nga ky kantier u lëshua në det për vitin 1878 edhe anija fundit me vela, cila pas okupimit të Ulqinit nga Malizi në vitin 1880 mori emrin Nadeshta. Këta detar që përmendem, mjeshtrinë e detit dhe të betejave detare, e mësuam vet duke e trashëguar eksperiencën para ardhësve të tyre. Unë vi për një familjes Tivari, familja jonë me një qësh se me 1840, qësh se 1874 ishë i pari si e ka formu, kapitan Adem një Tivari, si një fillimin e ka fillu në kantier, si pronarë, si majstor anjesh, mërse nëjë si kapitan bashkë me vlazën Omerin, një Ere Mahmutin, mas një kohë ka im pas Ere anjet i veta, ka në qenë pronart, një në pianijeve ishtë fotografia originalit ala, me dokumenta, me slika, thire quhet Sulejmanie, Marshala Sulejmanie, shtu si ere karriera jeme ka fillu mas saj. Mas tërgjyshit generacijës par Ademit, janë generata dytë djemti Ademit Ismaili, Sulejmani, ere Abdulej. Ata si tri, Ismaili ere Sulejmani, ka navigu në njët babes tyjnë, ere taqërë. Por, Abdulej ishë marë me traktinë. Ashtu mas fëmiti Ismailit ishë Rejepi, a i ka qenë makinist, djemë të gjyshitem Sulejmanit, por Hanudin e një ishë kapitan anijesh lungo duke plovit be i pari si e mas luftës i shmaru me shkollë. Djali dytë Ismeti ka po makine ka lundu në kompani Jugolinis në Rekë. Djali Abdulejt Maksudi të shi shma i moqme në familje. Eraj, Alana Vigen, Ala ish aktiv, kapitan anijesh, a ish njini fitparve si ka fillu me navigu në kompanija për jashtëve të në Malzin. Por për këthejem prep kapitan Burhanudin Tivari, ma sënej, ata ish generacija 3, unë jam generacija 4, i generacijës 4, ka qenë i pari ish vlejem, Ademi 2, a i ka qenë kapitan, ishtë në fati ti ka qenë kadek i ri, ka qenë kapitan ishba 29 vjeq në Jadrolinjen, Rijeka në trajekta si ka vozit feribota pasegjera, Ulqin Rijek Dubrovnik në për Adriatik e Evropë Nord. Mësën e jamon 2, Mahmuti 2, njësej kapitan, e kam kryu karjerën e kam fillu një Jadrolinjen, si kadet në anije pasegjere. Mas një vjetë e kadeture, kur kam pëllogjit për poroqnik Tërguaçke Mbanarice, kam shku në vapur kompani Izraele, që shman të atë e njëshin, ere Satja Matja. Mas e nej kam arru akademini dhe tarës, kam pëllogjit kapetanskin, ere pi 93-shit, jam kapitan anijeve.
Muhamet Dudot i Vari pas vetës ka mbi 50 anije, por ai më mall kujton anijen e parë Dalmacia në vitin 1977. Dashuria mbi detin është shumë e madhe, duke mos anashkaluar atë që ka kaluar shumë oqeane dhe shumë porte. Shumë oqeane, shumë porte, ma të thanë, siguro 50 anije kanë rrumë, gjithse çfarë kontenera, rifera, pasagjera, erë gjithmonë kanë pas që është gjaja ma madhe sukses në detë. S'kam pas kur asë një prëvoj të keqe, ka i nolë me pas fortuna, ka i nolë me pas, ali pa tretën njësë, o bama dhe infargabime shë si mundën me kushtu jetë dikujt o dikujt jetër. Thonë që për kapedanët edhe për marinarët, deti nuk është si për të gjithë të tjerët, në base për ne ujë i kripur është thjesht një hapësirë për të notuar apo për të kaluar pushimet verore. Në fakt, me këtë sy, kështu e shohim ne. Me gjitha të, për zotri i Tivarin, deti është mbreti, a i thotë se për të deti është toka, ndërsa anija është shtëpia ti. Deti mbreti, pasunia madhe, unë gjithë mund të thamë, se kam ma kalej kur e tham inglisht, si is my country, ship is my home. Deti ishtë toka jeme, vapori shpia jeme. Vetë mas një kohë, kur njerë jo ka familje, familja gjanojët, mirët, mësë ne kohën, kur kam qenë veçarë, ma shumë kam navigu, e ma pa kam ne shpia, po sët ishtë kontra, ma shumë jam shpia se në detë. Ata 33 vjetë si kam vetëm në kompania Stranca, ma shumë se 50 anije kam rrujë, sigurisht. Jeta në detë është më shumë interesante se sa në tokë, sepse ka shumë të mira, shetër botën, takon kultura dhe njerës të ndryshëm. Ka mira, ka qia, ka shumë bukra, shef dërnjan, shef botën, shef kontakje me gjithse qëfar njës, nacional, me gjithse qëfar bojna shë. Aja gja manë edhe gërgenë se shef e mësen e gjithë mund kje gjithë ka treje. Êshtë e longë shme të punë, duke në mbruar? Të është si të mërsh, dikush e mërë me zorë, dikush e ka shune, ne kjena në familje, kjena në tradit, puna s'ka mytë kënë. Duke kaluar gjithë botën, pa tjetër që çdo kapitan hasë edhe në vështërsitë të cilët me përvojën dhe eksperiencë i adalin banë. Por, kur e pyetëm se si e konsideron timonin e anijes, a është më i lehtë timoni i makinës se sa i anijes, a i përgjigjet, kur je në makinë, je më një këmbë në rrezik, por edhe në anije është njësoj, si thot populli, buk më shtatë kore. Kur je në makinë, je më një këmbë në rrezik. Kur je në anije, njësej është jetë në rrezik. Nuk ka në thanë katë moqën, buk me 7 korëca, dhe me thanë e 4 vetën, të është si kush e mërë pa e bëndë. Anija ishë një gjallë si për para kanë qenë anijet me vela, dhe tartë kanë qenë hekrit, forë, kanë izdërgjavat, i kanë përbalu tanë qijet e të mirët, po sëtë janë anijet hekrit, edhe tartë me tha ndruja se tesh ma shumë shikojnë si me shku, me punu, me fitu e marë, se pi dëshurie, si e kjena nën tradit, ishtë në gjak, nuk ishtë kja shumë, ere si familje tjerë të urqinit, për një akun urqinit ere ka pas sukses me anije, se ata kanë shku se e kanë dasht, ja vetëm, nuk e kanë pas vetëm ena në pasuri. Të drejtosh një anije nuk është fare lehtë, sepse gjatë lundrimit hasë dhe në turbulencat të shumta, dhe për të qënë një kapitan i mirë, nuk duhet të njohësh frikën kur. Ishtë normal, se me qenë bonatës, shumë vetë kishin me navigu, shumë vetë e lajnë detin për frijus, se kur nolën, sa da, kur e ban një vojaqë, gjatë, gjithmonë nolën një mati keqë, stesh ku ke nolë, si e ke nolë, a ke ranë tajfuna, afur tajfunit. Gjithmonë isha i reziku, një ashtu are mytë në njët, dhe me thanë are persone, a i se u të në njën, a i mundet mi prunë në pikë
kritike erën pikë. Tanësh deri ka kapitani, si e marrë, ai si si frigohet detit, ai si shkapitani mirë. Ata dish. Ultimi më i qatë për Dudativarin ishte ai vitit 1996, kur nga Amerika Jugore, më saktësisht nga Rio de Janeiro, për në Sankt Petersburg të Rusis, ka bërë 21 ditë. Ka qenë një ultimi gjatë, por deti ka qenë i qetë dhe moti i mirë. Më i gjatë ka qenë, kur kena me të 96 në jush në Amerika, kena qenë pi Rios, Rio de Janeiro, kena vozit Portugala për Sankt Petersburg, për Rusi. Ka ba 21 dit vojajgjë. Ata 21 dit vetëm ka qenë vojajgjë gjatë e mati mirë. Dhe me thanë mirat tanë Atlantikut, deri në North Sea, Skagen, me mri deri në Sankt Petersburg, asë një ditë s'kena pas matë keqë. Aja ka që, si e në njësë për i Montevideo, si e në në Recife, ishë një porto në Brazil, ku kena marë naftën e tanëre, kena shku drejtë, vjaqë i gjatë, anija ka qenë Mango River, Frisider, kena vëzit Portugala, arë mishë për Argentina, si dhe me thana, me një fjallë tjetër, vapur i moqën, vjaqë i gjatë, moti mirë. E sa të dimë në vapur 3, e me moti li, ke gjithë mon ollin gjithka, sa që ka njatë kja shpejtësi, gjithë mon nuk ke vaktës me nëjnë Porto, për para dhe tartë ka një pas një luft medalë të shë jenë kinë, për 5 ditë ke 7 porta, dhe me thënë nuk ka aty ma pushim, nuk ka ma dalë, nuk ka, e ishë faktikisht ishë punë, arë për një punë të shkëta kontratat janë ka 4 mujë, arë janë shumë detarë, si së mundën me nëjma shumë se 4 mujë. Një i lodhen, dë ishë impossible me zduren trupi. Të durar që të ka pasit gjithë për punë? Për para ka qenë ma bukur, se ke qenë 50 ditë porto, jenë alu me vapur, ke qenë ka, ke qenë anëna. Kemë rritë në Haif, kene i 2-3 ditë, kemë rritë në Aleksandri, kene i 4-5 ditë. Kemë rritë, kuda se kish ku, ka e nej ma shumë, sët nuk ka ta kontenerat si ka artë kja shpeci ishte rej. Ka ultimet të gjata, por edhe ato të shkurtra, por jeta në detë është pasionante, sepse 75% të kohës se kalon në detë, ndërsa 25% të saj në tokë, të se me makinerin bashkohore tashmë shpecia në detë ka ndryshuesh se pëthuajse tërsisht. Mi avu 3-4, dhe me thanë 75% jenë detë, 25% jenë tokë. E avu me përqinë ishtu një pas ma qartë. Aja ishte kja shpejtësia të vjetin raptës jenë pa. E të shkare ku jam une me kontenera, e të shku janë balë karjera, gjanat ishtë tjetërsi, vetëm era aty ka fillu shpejtësia, aty e pak ma shumë jenë në tokë, se ndetë. Kër jeni një kodë qatë duke një ndruar dhe kërë dhe dhimi në tokë, si e duket? Pa shika, kokën i në raptën, ma shumë kam qenë tokë, kam qenë detë, 5 ditë, 7 ditë, 9 ditë. Pi Evropë, në Amerikë, im rritën sëtë për 5 ditë, 7 ditë e gjysë, 8, 9, maksimum. Moti keqë më rritën 9, dhe më thanë ishë, janë vapor njëtë matë shpejtë, janë ka 26 nocë, milën autike e cënë shpejtësia, 26, 27, për para ka njëtës ka 13, 15 milë, ka qenë ka dalë, ka qenë easy life, si thojë, të shishë fast and tough life. Për Mahmud Dudativarin, familja është ty dhe shtëpis, nëse nuk e përkrahin e familjes, nuk mund të shmëqen një detari mirë. Dhe fati ti ishte po ky, të ketë përkrahin absolutet e familjes, sepse, si shtaj, bashkëshorët e atyrë jenë nga një familje njohur detarësh dhe se kanë gjetur një gjutë për bashkët dhe se mund të kuptojnë jetën në një detari. Familja ishtë shtylla, pak atë shtyllë nësë mundën e me pas suksesë. Në që se familja
të përkrah, atëherën të dish se nuk mundesh me qenë detari mirë. Se mi pas menën shpi e me punu, e me uthu ish paksa zorë, kur s'ke këtë me lanë. Unë kam pas risk, se një tipet me pas risk, ma shumë se mëmë. Kam qilu ashtu, e raja ishtë njësej kam pas bashkëshorti, ishtë aja ka pas ishe gjyshin detar, ishtë pi familje, detarve, uroqve, të moqëm, si kam pas. Era ta e majtë me detari. Ashtu si raja ka kuptu jetën e detarit. Kur përzien ashtu në nëmet familjeve dhe tasha që ere marrin ma ka lej veshte, e respektojnë ma shumë, ere gjithë një gjithë për bashkë. Pa. E dojnë ata këtë profesionin tuaj? Janë avrruës të lëndrimit dhe të detit? Aja të manisht dy ka një hemën ati një një ka hemën një vlas, isej kapitan, Ademit, jetri kapitan Barhanit, i madhish Amar, ma i vocri në rëden. Sigurisht da njëni unë si përzien, sigurisht ka me pas da njëni. Ka një vullnet me shkundet, ja ka në detin, për sa ka me... Arrit, aty që vinë një arrit. Pa, aty të e shëfë këj dyti ka ma shumë vullnet, ish pak sa krenarë se ka are emni një agjës si ka qenë kapitan. Mungesa e portit, mungesa e shkollës nautike në gjuhën shqipe, është një ndër faktorët kryesor pse të rinjë të ulqinit, tash në një numër jashtëzakonisht të vogël, nuk i përkushtohen detarisë. E për të mos folur për atë se ulqini është ideal për hapjen e portave dhe marinave gjigande, sepse është një vend që ka mundësi për zhvillimin e detarisë. Dhe zotrit i varri fton të rinjtë të shkojnë në det, të punojnë dhe të mendojnë, sepse vërtet është profesioni si në fillim pak i vështirë, por që ka perspektivë mjaft të madhe. Me të vërtet shumë interesant materiali. Më vjen mirë të kemi figurat të tilla në emision. Pësaj që një ndër emisionet e radhës zotë në sidhni edhe ju ndo një kapedan, sepse herën e fund të tje lavdru, ke thanë kemi kapitene. Po, unë e di që kjo është një sfidë shumë e fort, por pa tjetër që në emision e radhës do kemi dhe materiale interesante shumë nga Shkodra. Ne do kalujem të kënjë materiali radhës për të gjitha ta që duan të njohin qytetin e Shkodrës, se fillimisht vizitën do të donin të bënin të muzeu historik në qytetin tonë. Kjo vizitë kse radhë është bërë së bashku me kolegen time Iliriana, është një shpi karakteristike, ndoshta nga muzet 4 orë apo arkitekturat, le të themi, formale nga jashtë, por nga brenda me një pasuri të jashtëzakonshme, ndërkohë që ne e kemi të bukur nga jashtë, por edhe të bukur nga brenda. Është një vizitë që ne e kemi zhvilluar, ti nuk e di se cila është përshtypja. Do të thotë, unë propozoj të gjithë qytetarëve tanë, të ulqinit, në përgjithësi, po besoj që ka edhe shkodrantët se asnjëherë nuk kanë qenë atë muze. Shpresoj, që të vinë të vizitojnë pasi që me të vërtet është në Breslënës. Okej, detajet për ju. Sa po mikja ime kam bërritur në Shkodër dhe unë nga dëshira madhe për t'i treguar qytetin tim, e kam sjedhë fillimisht në institucionin më të rëndësishëm të këtij qyteti përsa i përket kulturës apo dhe turizmit. Ndodhemi në Muzeun Historik të Qytetit të Shkodrës dhe në ndim për të bërë një përshkrim shumë të mirë të ambientit që ndodhet pas nesh dhe më pas hapësirave brenda tij, kam këtu drejtorin e këtij institucioni, zotin Fatmir Juka. Mirë se u gjetë. Përshëndetje, mirë se ardhë, mirë se ardhë. Shpresoj që të shlym pak nga vëmendja dhe gërshëria juaj, do të thonë, një vizitë. Patjetër. Shkodrana përgjithsisht ka një informacion, po kësaj radhe duam t'ju tregojmë më shumë edhe mikes son, por edhe gjithë shikuesve në ulqin për përmbajtjen e muzeut. Nëse do ta nisim fillimisht nga godina, nëse po, mund të themi. Besoj se pse edhe kështu është edhe më natyrshëm fillon edhe një farë mënyrë shpjegimi. Qëse po afrohesh pranë godinës muzeut, kontakton me derën, cila është një ndërtim i veçantë në Shkodër dhe pikëspari prezantohet një herë azi dhe familjet me pushtet ekonomik dhe pushtet në temi këshu në një lloj emrit njohur në qytetin e Shkodrës.
një port e madhe, do të thosh një derë e madhe, një familje me zot. Një familje me emër, një familje me zot. Pastaj sa po hapet dera e madhe, përballë të gjendet parashikimit gjendet një fasadë e bardhë e cila është vendosur në një shesh pushim të gjelbër me të binar në ngjyrë umbra, qatitë e mbuluara me tjellat e kuqe formon një dekor piktorik të veçantë faktikisht për qytetin e Shkodrës. Imagjino që një qytet ishte i mbushur plot me shtëpi nga këto, sepse edhe vetë fasha shoqërore, shtresa shoqërore që e mbulonte qytetin që jetonte, kjo shtresa mesme ose shtresa burgjezisë ishte një farë mënyrë shtresa më evidentueshme, më qartë. Sa është vjetërsia kësaj shtëpie në përgjithësi? Përgjithsisht janë 200 vjeçare, flas për bazamentet, sepse është rindërtu në fund të viteve 80, fillim viteve 90. Pastaj në vitin 96 ka lënë si pjesë e Muzeut Historik Shkodër, i cila pastaj ndahet në tre departamente kryesore: në arkeologjinë, etnografinë, pinakoteken. Dis-moi où est ton papa, sans même devoir lui parler, il sait ce qui ne va pas. Pas vizitës e vëmë re shumë mirë që qyteti i Shkodrës ose hapësira e tij është rrethuar dhe ka prezencë të kulturave të shumë lloja, të cilat shtrihen në një kohë relativisht të gjatë, më 6000 vjet para erës tonë deri në momentin që flasim. Dhe është një basen ku kanë kaluar të gjitha kulturat, vetëm të Europës, po dhe ato më të largëtat, përfshin hunë, gotë e kështu me radhë. Pra të lënë këtu që ishte një basen, një përgjizim rrugës shumë i rëndësishëm që të rrështë të vëndjen, e atyre që kërkonin ta kishin në pushtet, ta kishin në kontrol. Dites-moi d'où il vient, enfin je saurai où je vais. Maman dit que lorsqu'on cherche bien, on finit toujours par trouver. Elle dit qu'il n'est jamais très loin, qu'il part très souvent travailler. Maman dit travailler c'est bien, bien mieux qu'être mal accompagné. Pas vrai? Où est ton papa? Dis-moi où est ton papa? Sans même devoir lui parler, il sait ce qui ne va pas. Ah sacré papa, dis-moi où es-tu caché? Ça doit faire au moins mille fois que j'ai compté mes doigts. Hey. Où t'es papa? Où t'es? Où t'es papa? Où t'es? Où t'es papa? Où t'es? Où t'es? Où t'es? Où papa? Où t'es? Où t'es papa? Où t'es? Où t'es papa? Où t'es? Où t'es papa? Où t'es? Qu'on y croit ou pas, y'aura bien un jour où on n'y croira plus. Un jour ou l'autre, on sera tous papa, et d'un jour à l'autre, on aura disparu. Serons-nous détestables? Serons-nous admirables? Tu as Oda Pritjes, ose saloni etnografik, si që qërim në nërishe, ka disa elementat që pasqyrojnë jetën dhe konceptimin në antë objekteve se si funksionohet e jetë a brendshme një familje qytetare shkodrane. Zbashkët me interjeret, pra dhe me thanë me dekorin e dhomës dhe me hapsiret në cilat kjo dhomë kanë qenë endame. Lartë është trapazani, ku ngjitesh me një palë shkaldruri, zakonisht përdorin nga gratë, ku vizitat e burrave këtu ishin mes burrave që nuk i njihnin gratë e shtëpisë, dhe këto burra s'kishin drejtë me edhe shikimin nga ato, dhe ndaj në qëse gratë ishin të interesume, ndjekshin bisede në lartë. Çdo gjë është vëlloj të ogjaku, cila është qendra e dhomës. Çdo bisedë, çdo komunikim. Dhe jo rastësisht, ajo dritarja vogël aty nuk është ndërtuar pa qëllim, përveç funksionit praktik është kod komunikimi, çka do të thotë se ndriçumë nga drita e zjarrit ose qiriu ose llapat me vajgurit atëherë, natën, jashtë mureve, kjo dallohet, dhe ishte një kod komunikimi që lënte me kuptu ja banjin. Personin e pas treh një natë që kjo është shpi në deri, në ti të rokasesh në port, ti kërkosh në brojtje dhe strehin edhe besi. Normalisht, kështu funksionon të në Shkodër, s'kishte infrastruktur hotelier tipit si që kemi nësot,
Edhe kjo ishte mënyra më e mirë për me rrit lidhje dhe me zgjeru qofshin do lidhje tregtare, fare fisnore, se çfarë më lloj. Shohim këto edhe tre veshje. Ja? Këto janë veshje ceremoniale. Po. Do të thotë pak a shumë kjo gjason si veshë nusesh. Edhe është e përafërt me këtë veshën tonë të qinit. Normal që është e përafërt, bile si model shtrihet deri në për te lumi që kumbin, në me thanë flasë që nga Mitrovica, dhe për te lumi që kumbin shtrihet si elementi i gjindëshëm, me ti paret për afërte dhe të përbashte, si që ka dhe veçanësit e vetën me këto rajone shqiptare. Kjo është Shkodrës, kemi të bëjmë me kostumin e nusës muslimane një natë mas dasmet. Pra, dhe me thanë ka status, edhe një status tjetër si kostum. Jo, i vetëm që vishë e atë ditë, po i hedhe dhe një element tjetër, dekori, si që është edhe gjybje dhe i lalejko, që e banin më të rëndësishme, me thanë, në pozicionin e saj. Në krah, i qëndron kostumi i gruas katolike qytetare të Shkodër, i cili është një kostum shumë kompleks sa i takon qëndismave, dhe pjesa e sipërme ka një element që njihet në gjuhën popullore si japanxha. Ai bile është një element që është pak element i rëndësishëm i trashëgimisë kombëtare për nga bukuria që ka dhe nga puna artistike. Po ashtu, kuptohet si model, është model oriental. Kanë sepse ka elementin e dimije dhe të brana dhe negre, ose ushe si që në shalvare. Dhe, ne e kemi shushru me atë e ombrellën, që kanë pjesë thelpsore e jetës një gruje për të mbrojt nga rrizët e djedhët, ose për të mbrojt portretin. Kostumi me vjetër për nga kohë, për nga modeli është 4.000 veqarë si model, të më thonë. Gjubleta është shumë e vjetër. Ka formë një këmbane kur e sheh në plan së parë, po është një kostumi menduar për të ecë në relieve të vështira. Është që ka një peshë shumë të rëndë si kostum, apo jo? Është rëndë. Ka shkon maksimale nëse do të vendosë edhe stolit femër. Po, bashkë me stolit, me gjithë aksesorët shkon 21 kg. Ditëgzimesh edhe mendoni që janë disa përshkrime të grave i lire. Ato veshë një veshë të rëndë. Në krahën e tyre, në shpinën e tyre, në bajnë një turë të druve dhe për para për cilën baktip, në ko që një japin gjithë fëmijë, punojnë me dhe këtë tjerë në veshë. Shikaj dhe shë. Por i të bunë të në këtë një? Shtë në luftë. Kjo është kostumi i burri musliman qytetar Shkodrës, por eventualisht kostumi me fustanel është kostum tipik shqiptar, shtrihet nga Mitrovica deri në Gjirin e Artës, sepse lidhet me kulturën ilire i takon fisëve dalmate. Pra fustanela e bardhë dhe janë kronikat romake që e shënojnë praninë e kësaj veshje të fisët dalmate. Thënë ato veshje të gjatë dhe të bardha që i mbulojnë gjyrë e tyre të e bame prej lini. Kjo ishte prej pambuku ose prej lini, sa ma shumë pale dhe të i përket një personi relativisht pasën. Ashtë e gjatë sepse i zoti është pronar tokash. Thënë nuk del në fushë, dhe është e bardhë dhe e gjatë. Si që kemi edhe kostumin e burrit katolik, cili ka shumë ngjashmëri në ngjyrë dhe në formë me ato të grave, pra kryesisht mbretërojnë ngjyrat e kuqe dhe ngjyra patullgjan i jartë, me thanë, ose ultraviolet, mund ta themi kështu, violet, i theksuar. Kuptohë shëshëru me këmishën e bardhë me fesa tanuz, cilat janë po këshumë një kim i orientit me dhije lek dhe gjenë tana. Kërë këpët njëshën veshë e burit malcive, me tilqë, në qeleshën e barë, veshë shumë praktike për relieve të vështira si që thashtë dhe më parë. Në shamë, këto gajtanat e zi që i ka në ansore të kambe, përveç dekorit, ka në një funksion praktik. Imaginëm në qeleshë e bardhë, guna e bardhë, pantalonet e bardha. Kjo person në borë nuk do shifë, as pak në qëse dhe kishte këto shirita sinjalizus si që i përdojim në sot në urgjensat, në policit. Pa kjo të regon që jetën e malësi, në nëllësit lartë dhe më thonë është shumë lidhën me
çështjen e mbijetesës dhe edhe imagjinata shkon për te, duke kriju mjetet sigurta për jetën. Qu'on y croit ou pas, y'aura bien un jour où on n'y croira plus. Un jour ou l'autre, on sera tous papa. Et d'un jour à l'autre, on aura disparu. Serons-nous détestables? Serons-nous admirables? Des géniteurs ou des génies? Dites-nous qui donne naissance aux irresponsables, hein? Dites-nous qui? Tiens, tout le monde sait comment on fait des bébés, mais personne sait comment on fait des papas. Monsieur, je sais tout, on aurait hérité, c'est ça. Faut le sucer de son pouce ou quoi? Dites-nous où c'est caché, et ça doit faire au moins mille fois qu'on a bouffé nos doigts. Hey! Où t'es, papa, où t'es? Où t'es, papa, où t'es? Où t'es, papa, où t'es? Kjo pra ishte vizita që ne bëm në Muzeun Historik të Qytetit të Shkodrës, e nuk na mbetet gjë tjetër vetëm të bëjmë një ftesë për të gjithë ata vizitorë, qoftë edhe shkodranë, sepse me siguri do të gjejmë mesyrë edhe nga ata që nuk e kanë parë asnjëherë, por dhe për të gjithë vizitorët që mund të vinë nga Ulqini, një ftesë. Si mund ta bëjmë për ta? Ulqini Shkodër, vëlla motor, pse mos më shkojmë marrë të njëri tjetrin? Është shumë lehtë tash, është më bukur. Dhe them që çdo herë kanë çat ti tregojnë njëri tjetrit. Histori, bukuri, pse jo, edhe shkëmbejnë ma shumë se sa kaq. E atëherë, mirë se të vini. Pak para se të filloni me misionin, po bisedonim me Ilirianën që në Ulqin pas ka një plazh vetëm për gratë. Mm-hmm. Jam shumë kurioze se si reagojnë tash burrat kur e dëgjojnë këtë. Po mos kujtoni dhe mos paragjykoni gjëra nga ato më interesante si që shkon në mendje burrave, sepse ky plazh është jo vetëm i bukur, po ka dhe disa cilësi të tjera. Iliriana e njeh më mirë. Unë e njeh shumë mirë atë plazh, edhe të gjitha gratët që jetojnë në Ulqin, por në përgjithësi vizita e asaj plazhi është e madhe dhe ka gratë të ndryshme. Megjithatë, më bën përshtypje gjithmonë sepse Ulqini nuk ka shumë dhe nuk është larg prej Shkodrës dhe se shumë nga shkodranët më parë shkojnë e vizitojnë Budven se sa nalën në Ulqin. Sepse përveç plazhit të vogël, pastaj kemi plazhe shkëmbore edhe ranore, ku kanë mundësi pra të argëtohen edhe të moshuarit, edhe të rinj, po ashtu edhe në veçantë gratë. Pse quhet plazhi grave? Është një plazh i cili është i mbyllur në vete, është një plazh nudiste vetëm për gra. Dhe sa dohet të bëjësja? Dhe është për nudista, plazh jo? Shëruese, sepse aty buron një ujë sulfurik. Por për më tepër, që mos të them gjitha tani për tani, dhe të mbetet që shikuesit ta vlerësojnë këtë gjë, sepse mbi këtë plazh ka dhe një legjendë mjaft të lezetshme. Do të ndikim me shumë interes, si të mos në shkodranët. Ulqinakët e ka një thënje, Ulqini Florini, dhuntia e pashfrytësuar e natyrës të ujrave minerale, sulfurike, si dhe rëra plazhëve të Ulqinit, Balta Azez, Peloidi, kripa e papërpunuar e detit, uji i detit dhe radioaktiviteti rërës, paraqesin resurse natyrore të Ulqinit, por kësaj radhe do të ndalemi tek plazhi i grave. Natyra i ka dhuruar këtij qyteti edhe një vend të caktuar vetëm për pjesën më të bukur të njerëzimit, dhe nuk është i vogël numri femrave që janë bërë nëna pasi një pjesë e pushimit që kanë kaluar në këtë plazh, ujrat minerale sulfurike, pothuajse për këtë ujë mjekues magjik që buron muskaj detit në pyllin shumë të bukur 100 vjeçar të pishave afër hoteleve Ish Galeb dhe Albatros, në plazhin sulfurik të grave. Është i mbrojtur prej shikimit nga jashtë, njihet plazha nudiste e grave. Dhe ofron kushtet parazitje, larje në det, mjekim me faktor natyror, ujë i surfër mineral.
Në skajt të plazhit të Grave, pak i fshehur, gjendet shpedha qelbët, për çdo ditë herët në mëngjes para lindjes së diellit. Shihen gra të cilat vijnë të bëjnë ritualin e lashtë duke shpresuar në shtatzanin, që prej kohëve të lashta tregohen legjenda të mrekullueshme. Po quhet plazhi i Grave se mua më kujtohet çish në fëmijërin time, këtu janë la gratë pa rroba, pa tesha, dhe kanë ardhë për të mjekuar, dhe në çdo kohë, si pas hulumtimeve dhe çka kam lexuar deri tani, plazhi i Grave është i njohur edhe në shekullin 19, kur ulqini nuk ka qenë në malin e zi, por ka qenë në Turqia këtu. Edhe atëherë kanë ardhë gratë tona shqiptare, muslimane, të cilit kanë kërku shërim, dhe është një legjend e cila vazhdon prej aty në Kokrave dhe deri në ditët e sotme. Ne në afërsi kemi shpellën e qelbit, një ashtu quhet, ku aja është uji i detit, është ishtë ndryshuar në gjyrin prej ujit sulfurik i cili buron aty, dhe është legjenda se gruja e cila dënë me lindë e nuk mundet me lindë, ose ajo si ka shumë vajzë dhe me lindë djalë, atëherë në orët e mëngjesit heret, kur dita nata bashkohet me ditën në sabah, atëherë këta dy gra vinë së bashku dhe gruja e re shkon në mjes të shpellës së qelbit, aty ku gjendet një gur, një shkëmb i vogël, aja sillet 3 herë rreth atij shkëmbit, mandej kur ka kryer ky ritual, lën një pjesë prej teshave saja në atë gur, del në skaj në brek dhe edhe e han mëngjesin si e ka pru me veti. Dhe mandej shkojnë në shtëpijat e tyre. Thonë se kjo gjë ka sukses dhe vazhdon kjo. Të dhënat e para shkencore për ujrat termominerale të ulqinit janë nga doktor Jovan Kujiqishi, pastaj shkencëtari rus Serge Brakov. Këto burime në ulqin i krahason me burimet në Ahen, Gjermani. Analizat e para fillestare janë bërë në Beograd në vitin 1925. Shkurmëtimet më të rëndësishme dhe më të gjëra janë bërë gjatë viteve 84-87 të gjithë faktorëve natyror të ulqinit. Përmbajtja kimike ujit sulfurik në rajonin e plazhit të Grave, shpedha qelbët si pas Kullovit. Burimet janë në lokalitetin e plazhit të Grave në Liman dhe në Valdanos. Më i njohuri është ky i pari për arsye se në këto dy lokalitetet të tjera nuk bëhet shfrytëzimi. Por atë për çka është edhe më i njohur plazh, lokaliteti i plazhit Grave, është burimi i ujit sulfurik, i cili buron bosh në këtë lokalitet. Është interesant me thanë se deri në vitin 1979, me 15 prit, kur ka qenë aja ndodhja termeti me 15 prill 79, këtu nuk ka buru haptas, nuk është pa uji i sulfurit. Uji i sulfurit ka buru, ka pas një burim një 50 metra mandej, ku është tesh lokaliteti një plazhës cili thirët Sapo Dimare, të cilin e manë e krem e qërem Ismailaga. Aty janë shkallët ku jena ullë nësi fëmi dheri në fund, ku ka qenë edhe një kru, ku është mujtë edhe mu pi ujë i sulfurit. Po thamë me ndodhjet pas ti tektonike, ujë i sulfurit ka fillu të buronjë edhe këtu, edhe në lagjën e limanit, po edhe në gjirin e Valdanosit. Me një shfrytëzim të kontrolluar, ky ujë mineral sikur një banjë do të mund të shfrytëzohet për shërimin e sëmundjeve të shumta ku përmes ajrit të detit dhe me pirjen e ujit, jodi deporton në organizmin e të sëmurit, pastaj për shërimin e sëmundjeve të lëkurës, astmës e tjerë. Sëmundjet ginekologjike kronike janë në vendin e parë.
Por aty janë siç i përmendme, steriliteti parësor ditësor, mas ndaj smundje kronike ginekologjike, po janë edhe smundja të sistemit lokomotor, si sistemit zemrës kardiovaskular, janë disa smundje të lkurës, të cilët mund të mjekohen si është psoriaza dhe smundje tjera. Mas ndaj afërsia e detit dhe prezenca e jodit në ujin e detit edhe sulfurit, atëherë mund të edhe smundje si gjandrës tiroide, dhe është një mendim se në vendet bregdetare si është Shkëlqini, edhe smundje si gjandrës tiroide janë më të pakta se në një vend tjetër. Dhe këto janë smundje të cilët po them se mund të mjekohen me ujin sulfurik. Ju e përdorët përpirje ujin sulfur? Është i dëmshëm për qësi nëse konsumohet shumë apo për çfarë konsumohet për deri sa pijet? Nuk është, unë po them lirisht, unë e piva edhe inqizoj edhe kamera, ne kemi pi gjithmonë edhe si fmi, edhe gratë tona, nana tona, i kanë arthë, kanë bushur ujë këtu. Në rrasë e pijet ishë për smundit e stomakut, smundit e organeve tretjes, ujë është i pastër. E unë po thamë se këtu në lokalitetin i plazhës grave janë ba dy shpurje, njëna në 57 metra, njëna në 67 metra, dhe është gjetur edhe përmbajtja e ujës sulfurik. E kë ujë përveç në sulfurit, ka është edhe pak lehtë radioaktiv, edhe normalisht ty ndalë prej tokës, se a ishë normalisht ujë ishë në tokë, a i përzihet me ujë në njëllë dhe ka dhe një njëllëmësi, dhe temperatura cila është atjerë në toksor 24 shkallë, ku është një ujë i nxehtë dhe më pa mund nxjerrë mënyrë industriale prej thellësie 56 metra, a ish uj i nxehtë dhe atëherë mundet me u shfrytëzua dhe me vaska për larje, për shumë intervenime e tjera, dhe po them kur del deri në sipërfaqe atëherë ka temperaturën 14 shkallë, 16 shkallë, se përzihet me ujin i detit dhe humb atë ngrohtësinë që e ka brenda. Me të gjitha këto pasuri që ka Ulqini, bëhet pyetja deri kur do të pritet në ndërtimin e objekteve të karakterit shëndetësor mjekues. Ku do të gjenin vend të gjitha ata të cilëve rëra Ulqinit, uji mineral sulfurik, balta dhe resurset e tjera do të mund t'i shfrytëzonin. Vlen të përmendet se deri në ditët e sotme, nuk është për shumë në zhvillimin e turizmit mjekues në Ulqin. Duhet të rinxhallet ideja për turizmin mjekues në Ulqin, i cili nënkupton dhe ndërtimet adekuate të banjave që do të kenin për qëllim mjekimin e sëmundjeve me faktor natyror, si dhe kozgjatja sezonit turistik do të ishte gjatë tërë vitit. Plazhi Grave, jam shumë kureshtare të di se sa veta kanë vendosur që këtë fundjavë të shkojnë dhe ta vizitojnë Gavrën. Është pak herët, ëh? Tani herët është. Është herët. Sepse duhet të do bëni pak durim. Sezon, megjithatë pse jo, dhe mos shkohet atë të tulet të rinë, të pinë një kafe. Po të marrin masat pra për lëverë se do zihe vendet, siç ndodh gjithmonë sezonin për gjithë. A ka vend për gjithë, ka dhe hapësirë. Me këtë material shumë të këndshëm, ne kemi përfunduar, jemi në minutat e fundit të emisionit Mirë se vini. Unë do të falenderoja dhe kolegen time, e cila ka sjell materiale kaq të këndshme, dhe shpresoj që ky bashkëpunim midis dy televizioneve në kënaqësi të gjithë teleshikuesve si në Shkodër dhe në Ulqin të vazhdojë sa më gjatë. Gjerasi të falenderoj dhe parukeri Beauty Center Star që është marrë me imazhin ton televiziv. Ndërkohë që për të gjithë teleshikuesit si në Shkodër dhe në Ulqin, kuptohet që vizita e radhës do të bëhet në Ulqin. Nuk e di si do të jetë mikpritja në këtë. Mikpritja, kush është ankun mikpritja në ulqinakve? Po pse ju keni ndonjë ankesë sot që ishit në Shkodër? Jo, nuk kam asnjë ankesë, vetëm se ulqinakët gjithmonë janë shquar si mikpritës, edhe dashamirë të mirë. Do më thënë kjo dhe thotë që ne kemi sfidë dhe konkurencë të fortë dhe në fund. Këtë nuk thojnë ulqini Florini, dhe të thotë në ulqin ka gjithë shka. Pa tjetër. Ju lënë shoqërinë e programeve të këtij televizioni, ndërkohë që ritransmetimin do të keni mundësi të ndiqni ditën e nesërme në orën 13 këtu në TV1 Channel. Megjithatë, për gjithë shikuesit tanë, të cilët na ndjekin nëpërmes televizionit
Teuta. Mirë se vini, emisioni do të fillojë të njëjtën, pra në orën 21 përderisa ritransmetimi në orën 15. Një herit, përderisa kolegja ime, Kozeta, falenderoj parukerinë e saj, në veçantë të cilën e ka zbukuruar kaq shumë. Unë kam bërsh dhe falenderoj të gjithë shikuesit tanë kudo që janë, në veçanti bashkëdëtarët tanë të cilët në ndjekin në përmes Pakos TV Alpsim në Amerikë, po ashtu dhe në Kanada. Pra, këtë do të jetë një emision i cili do të vazhdoj gjatë e gjatë, do të cilim materialet të ndryshme dhe shumë interesante, duke filluar nga e vjetra dhe ajo më bashkohorje, dhe që ta të dhe të mbetet surprizë për emisionet e radhës, dheri atëherë bashkë miru pafshim. Miru pafshim.